të cilët e keni ngarkuar vetën tuaj me mëkate me gjunahe të shumta. Ktheu te Allahu subhanahu wa taala. Ktheu tash se e ke mundësinë e korrigjimit. Ja gjo duhet që në vend se me ik prej Allahut, duhet me ik te Allahut. Nëse sot bën tëube, në këtë moment, dhe i thunë e s'kom ju këthyt keqes ta dinë se Allahi pëtë dënë. Allahu Gjellewala thëtë, Ja e ju e ledhin e amanu, tubu ilë Allahi, të ube të nësuha. O ju që keni besuar, pëndoni të kallahu, pëndim të qiltër, kualitativ, të pastër, nërsa Muhammedi sallallahu a sallem, në fund të adhurimeve të ti, qëfar thante? Në fund të namazit thante, estakfirullah. Andaj pejgamberi, sallallahu a sallem, në një tubim me njerëzit, mund t'i nëmëroj që diri një 100 herë kërkon të falin nga Allahu Gjellewala. Pre kemë e këtu sa është rëndësishme që kjo të bëhet pjesë e vazhdueshme jetës tonë, jo fazë e caktuar jetës. Ati që është penduar, që është pendue, ka besue, u amile salihan, edhe ka punua punë të mira, që ka ndodhë, Allahu po thëtë ati ja shëndron punët e këqia në punë të mira. Dhe me thonë, ja shëndron veprat e këqia në të mira, sepse Allahu është mëshirues, Allahu është falësi madh. Shejtani ka thonë, si mbas asaj që na mëson edhe na transmeton pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, shejtani, une i sakatova njerëzit, i shkatrova njerëzit, i doxha njerëzit, të ishti me bot gjuna. Mirë po ata masanej po kthehen, edhe po më sakatojnë mu me istikfarë. Do thonë, shejtani është i njerin me bo gjuna, me shtin me bo pun të keqe. Po njeri e ka një gjatë që quhet në dërgjegje, që e ka instalu Allahun në brendin e ti, në shpirtin e ti, që e në dërgjegje nuk e len me undir ahat me gjunahe. Edhe pëndohet njeri o thato zëtë më falë. Momentin që njeri o thato zëtë më falë, krejt projektet e shejtanit shkojnë pashtë. Edhe shejtani e një në vetë në kesë. Tani mundohet prap me shti me gabu, edhe derin pa fundësi që shto. Me qenë gabimtar, është njerëzore. Se thotë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn Adam khata. Gjithë bita e Ademit, gjithë njerëzit gabojnë. Por më të mirët e njerëzve janë at-tawwabun, ata të cilët pendohen, ata të cilët bëjnë tawbe. La taqnatu min rahmatillah, mos humbni shpresën mëshirë të Allahut. Ajetin tjetër, inna Allahe kana bikum rahima, Allahu nda juve është imshirësha. Dikush të dohë është mire kiti, po shumë bëtë fejlë këmë ju në gjënahë, shumë gabi me këmë bo. Ska lidhje, këtheu. Pasi që Allahu të ka dhonë imër, të ka dhonë shansë. Gjdo ditë të rejtë, gjdo ditë të ki shansë të rejtë. Këtheu të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala, që ka i thot një gjutë? Ja ju e l'insan, ma gharra kebi rabbi kel kerim, o njëri, qëka e nështaj që të mashtron para Allah që është fisnik bujartë, të jepë shumë, pëse ti mashtrosh, këtheu të Allahu subhanahu wa ta'ala, s'ka lidhe sa ki hinë, dhe jelë në gjënohë, rahmeti Allah të është dhe majnë ma, dhele Allahut e pendimit është qelë, këtheu tash, sa e ke mundësin e korrigjimit, Ai që dëshën të shpëtan nga gjdo njull e padrecis dhe zulumit duhet të din se shkëputja e njeriut nga prangat e padrecis bëhet për mes pendimit. Për gëzimi tjetër, për ata që jenë të ngarkuar me mkate, me gjunahe, apo e kaluar e tyre është e hidhur, është thirrja e Allahut, është thirrja e Allahut ku i thirr publikisht, o robrit e mi, të cilët e keni ngarkuar vetën tuaj me mkate, me gjunahe të shumta, mos e humni shpresën, mos e humni ymytin nga mëshira e Zotit. Allahu thot, rahmeti im, mëshira ime përfshin çdo send. Nuk ka më lehtë, se sa njëri me konë mirë me Allahun fuqiplot, edhe nëse
vetës ja din shumë të këqija edhe shumë të zeza. E vetëm ja gjo duhet që në vend se me ik prej Allahut, duhet me ik të Allahut. Ik prej punëve të këqija, po prap nuk ja këthen shpinën Allahut, po ik prej gazepit të Allahut, të rahmeti Allahut, prej gjunaheve të falja e Allahut, prej thirje së shejtanit të thirja plot mëshirë dhe mirësi e Allahut fuqi plot. Edhe në këtë rast ti do t'jesh përfitues shumë i madhë. E kishte pa Muhammed a.s. një dit një nan, e cile e kishte humë fëmin e saj dhe me frigë e kërkon të mësi ka ndodhë diçka lyp në djatë, lyp në të majtë, dhe së fundit kur e gjen e merë dhe e përqafën e shtrëngën fuqishëm gjoksin e saj, thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, a mendoni se që kjo nën kishte me gjujt fëmin e vet në zjarm? Than asesi ja Resulullah, qësh mund nëna normale me gjujt fëmin në zjarm? E tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, këtë mshirt kësaj nëna që po e shihni, zoti juj nda juve është më i mshirshëm se sa mshira e kësaj nëna. Nëse sot bën të ube në këtë moment dhe i thunë s'kom ju këthyt keqës, ta dinë se Allah i pëtëdën dhe pëtëdën me të marra fër vetit, pëtëdën me të pastru prej barës mëkatëve dhe pëtëdën me të ba në këshi me Resulullah s.a.s. dhe pejgamber të tjerë dhe sahabët dhe muslimant të tjerë të mirë. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم